Mungesa e theksuar e infrastrukturës rrugore në fshatin Verdov dhe rrjetit topogradecit prej vitesh është kthyer në një gangren për banorët të zonës. Por ky shqetësim merr përmasa dhe më të mëdha pasi nxënësit e fshatit në stinën e Dimrit detyrohen të ngujohen në shtëpi për shkak të mungesës së një rruge që lidh banesat e tyre me anën tjetër të rrugës për në shkollë. Në këto kushte, banorët janë detyruar të ndërtojnë një urë të improvizuar për të kaluar këtë përrua, që gjatë periudhës së dimrit bëhet i pakalueshëm për shkak të prurjeve të mëdha. Përshëndetje, siç e shikoni, për ne është shumë e vështirë, sidomos në dimër, kur ku ka shumë rreshje të bordhë dhe ne detyrohemi që të qëndrojmë në shtëpi, dhe është shumë e vështirë. Po, nuk shkojmë në shkollë, na që është e bllokuar rruga dhe nuk kemi ku të shkojmë. Ne duam që të rregullohet rruga dhe që të vëmë në shkollë ditë për ditë, si gjithë të tjerit. Kjo situatë pranohet edhe nga vetë prindrit e fëmijëve, të cilët thonë se janë detyruar t'i mbajnë fëmijët në shtëpi kur rreshjet e shiut janë të dendura. Jo, nuk i dërgojmë. Kur është keq, kur vjen ujë shumë 2 metra 3, nuk i kemi dërgojmë. Kemi rrezikuar dhe shtëpit, kemi bërë ndonjë gardh këtu. Jemi të detyruar që... Në fshatin Verdov të rrethit Pogradecit janë rreth 250 nxënës të shkollës nënvjeçare, ku një pjesë e tyre nuk shkojnë në shkollë gjatë dimrit për shkak të mungesës së infrastrukturës së nevojshme.